Tropico, elle est terrifiante. Parisi është pushtuar nga protestat dhe trazirat mbrëmjen e së martës disa orë pasi një adoleshent 17 vjeçar u qellua për vdekje nga një oficer policie. Ngjarja ndodhi në lagje Nanterre në periferi të kryeqytetit francez, teksa 17 vjeçari Nael M është i dyti që vritet brenda vitit nga forca të policisë në Francë. Në një video në rrjetet sociale shfaqet një policë që i drejton armën të riut, makina e të cilit më pas përplaset në anë të rrugës. Ministria e Brendshme e Francës reagoi duke cilësuar ngjarjen shumë të rëndë dhe pamjet jashtëzakonisht rënditëse. Megjithatë, mijëra njerëz u grumbulluan për të shprehur zemërimin e tyre në rrugët e lagjes pariziane, ku ju vuzjarri disa kazanëve të plerave dhe policisë ju desh të shtojë pranim për të mbajtur situatën nën kontroll. Siç bëhet me dije nga mediat franceze, 17 vjeçari të vrarë ishte bërë një shenjë ndalimi nga ana e policisë. Ai nuk ishte bindur dhe oficeri e kishte qelluar me armë, teksa plumbi e kapi në gjoks dhe mbërriti pa shenja jetë në spital. Oficeri policisë që qelloi është vënë në pranga dhe akuzohet për vrasje, teksa vlen të theksoj se vitin e kaluar në të njëjtën mënyrë janë vrarë 13 persona në Francë.